këtë pjesë të tretë, si fillim jave. Gjithmonë prezente e mirëpritur astrologja më e famshme në Shqipëri, Meri Sheu. Mirëseerdhe dashur Meri, faleminderit që je këtu. Përshëndetje të gjithëve. Me këtë të verdhën e bukur, është shumë verore, shumë verore. Limonat tash në këto kohë të nxehta janë limonat. Si shkon stinës? Si do të jetë kjo javë që sapo ka nisur për të gjitha shenjat? Për gjithë njerëzit e thjesht do jetë një javë këndshme me diell, do futet dielli në Luan, do na çliroj nga ato zakonet familjare, do ndihemi më të lirë, më vetvetja për të dashuruar, për të ndriçuar, ose më egocentrik, të jemi ne në qendër të vëmendjes, nuk do jenë të tjerët, po do jemi ne. Por, për njerëzit që janë me pushtet, ose që kanë bilancet të mëdha politike ose ekonomike, ky diell sa futet në Luan, përballet me Plutonin. Kështu që njerëzit që kanë pushtet, mund të hasin në një problematik në këtë kohë do dëgjojmë njerëz shumë të fuqishëm të planetit, të vendit ose të organizatave të ndryshme ndërkombëtare që mund të hasin në një problematik ose të ndryshojë diçka në drejtimin e një vendi, të një shteti, por që ky ka pasoja edhe te vendet dhe te organizimi ekonomik global. Kështu që ata që kanë pushtet mund të kenë një pikë të vështirë ose mund të kenë një tranzicion në jetën e tyre. Kurse të tjerët me afërditën në Luan, siç thash, dhe diellin që do futet në Luar, do gëzojnë, do shijojnë, do dashurojnë, do blejnë gjëra të këndshme, do bëjnë shohun e tyre dhe do duan të ndjehen gjithmonë më shumë në qendër të vëmendjes. Kështu që i shikojmë, do t'i shohim që janë në radhë dhe do të shohim se çfarë do të thotë ky mesazh i përgjithshëm për të gjithë shenjat dhe si përkthehet të gjitha kjo me yjet që Meri ka përcaktuar për secilën shenjë. Tre yje marrin dashur. Sepse është afërdita në Luan, do t'i japim mundësi të dashurojnë, të flirtojnë, por janë si dashur, domethënë do dalë edhe dikush tjetër egocentrik përballë tyre që do ketë sharmë mundësi, por dashur do gjejnë flirtin e tyre dhe do kombinohen shumë bukur, do shijojnë shumë bukur. Datës 21-22, atëre problematikat edhe për dashët që kanë pushtet ose kanë një gjë në dorë, mund të hasim një rezistencë, një problematik, kështu që do kenë kujdes çështje ligjore, çështje shëndetësore ose pushtetesh, ndryme pushtetesh, të cilat këta ndoshta nuk do t'i favorizojnë aq shumë. Bukur. Kalojmë tek shenja e dytë, janë demot. Demot. Vinë pas dashëve, shohim sa i kanë marrë ata për këtë javë. Dyje vetëm. Dyje, sepse planetët në Luan dhe sidomos në shenjën e demit nuk janë shumë të favorizueshëm. Këta tashmë të gjithë dalin nga përgjegjësi, ta futen në një përgjegjësi akoma më të madhe familjare. Dhe demot që kanë një biznes shumë të madh ose kanë një përgjegjësi shumë të madhe, rreth datës 21 mund të kenë problematika për mbysje të këtyre përgjegjësive ose pozicionime të cilat mund të jenë pak më të vështira. Pra demot do merren përsëri me çështje familjare. Çështje adeu, shtëpie, prona shumë të rëndësishme. Disa herë këto do jenë të gëzueshme, por disa herë mund të kemi një ndarje, një pasiguri, një bashkëpunim që nuk ecën shumë mirë, pra nuk i japin më shumë avantazh pushtetit të disa demve rreth datës 21. Ja, për gjithësi. Binjakët marrin 4 yje binjakët për këtë javë. Afërdita në Luan do bëj një lidhje ose tenton gjatë kësaj jave të bëj një lidhje të bukur me Jupiterin në binjak, kështu që binjakët do kenë gjithë fatin të njohin njerëz të dur, të kenë para, të dalin, të udhtojnë, të komunikojnë, të jenë në qendër të vëmendjes, të marrin një propozim të bukur, të shpenzojnë, të investojnë dhe do jenë gati ata njerëz që ta shijojnë më shumë të javë. Vetëm ata që rreth datës 21-22 kanë një pushtet të madh dhe nuk po u ecën ose duan të përfitojnë nga pushteti, do shikojnë që edhe ata mund të kenë një pengesë ose duhet gjejnë rrugën e dur në fund të fundit. Pesë kyje për gaforret, urime gaforreve. Para se dielli të futet në Luar, rreth datës 21-22 është në gafore, kështu që shumë gaforre do ta shijojnë shumë të javë, është dielli java e fundit që dielli ri në shenjën e tyre, kështu që do marrin maksimale. Do dalin, do shëtisin afër detit, do kenë biznese, do argëtohen. Plus edhe nga ana ekonomike mund të kenë një revansh të mirë. Vetëm kujdes ekonomikisht, gaforet e lindura në 10 ditën e parë datës 21-22, aty fillon një vështirësi e madhe ose një rënje e madhe ose një investim i cili mund të bëjë që shumë gafore të bien nga niveli ku mendoni se ishin ose të bien edhe pak më keq akoma. Kështu që këto data duhet i kenë kujdes. Pak kujdes. Kalojmë tek Luanët. Luanët janë 3 yje. Duhet pak yjet në krahasim me 5, po sa këtë? Me si janë 3 yje janë shumë mirë, sepse është afërdita në shenjën e tyre, po e shijojnë, kanë dalje, takime, fat, prezantime, romanca.
dhe çdo dielli shkëlqejnë për ta. Fusa po futet dielli pastaj në Luan përballet me Plutonin, kështu që shumë Luan do ndjen në një udhkryq se çfarë rrugë duhet të marrin, ose ju duhet një rigjenerim i plot, ose ka një humbje përballë tyre në një marrëdhënie pune, në një bilanc ekonomik, ose në vetë ato organizimin që kanë bërë me veten e tyre. Por ata Luan që kanë shumë pushtet mund të kenë edhe një vështirësi në këtë periudhë. Dhe ndahet pushteti me të tjerët ose rrëzohet nga pushteti ose vjet në krizë udhëheqja që bëjnë ata, qoftë në një biznes, qoftë në një institucion, qoftë në familje, qoftë në një lidhje të rëndësishme. Që vëmendje. Kalojmë tek Virgjëreshët që vinë pas Luanëve, shohim se ju e marrin Virgjëreshët për këtë javë që sapo ka nisur. Katër yje, mirë. Dhe fal diellit në gafore, fal diellit në gafore, do ta shijojnë këtë javë shumë bukur, se pastaj kur të kalojnë këto në Luan, Virgjëreshët do ndjehen paksa më të strukura, se nuk i pëlqen gjithë ky shkëlqim i Luanëve ose njerëzit porres që duan jam unë, dhe Virgjëresha këtë nuk e suporton dot, do ndjehet pak si jashtë loje, ose nuk do arrit dot të shprehet sepse do jenë disa njerëz më ekspresiv për të shprehur. Pra nuk e lën Virgjëreshën të deklarohet, të promovoj punën e vetë, me gjithë mund të a ketë bërë shumë mirë, ose marrëdhënien e vetë, dhe vjetë në rezik ana psikologjike, jo i që tjetër, e Virgjëreshëve. Peshoret, pesyje! Ja nga shenja, tentona afër dita në Luan të bëjë një lidhje shumë bukur me Jupiterin në Binjak, dhe shumë peshoret do dalin, do uthtojnë, do kenë propozimet mira, anë ekonomiket mirë, dhe një shtrim rruge shumë pozitiv për peshoret, kështu që peshoret do të shijojnë nga të gjitha aspektet. Edhe me diellin në gafore, po edhe me diellin në Luan, marrin një energji shumë pozitive peshoret në këtë periud. Edhe akrepat, pesyje, wow, urime akrepve, bravo! Planetët në Luan janë shpinë e 10 të tyre të reklamimit, të programimi, të show-t, dhe janë në qëndër të vëmëndjes. Vetëm do kenë kujdes akrepët e lindur në 10:00 datës 21, sepse dielli përbalet me Plutonin dhe aty mund të ketë nga tres dhe nuk e marrin atë stimulin e tyre ose nuk bjen kaj shumë në sy. Por gjithë ditët e tjera pastaj do janë shumë pozitive dhe shumë akrep do marrin një rigjenerim të fuqishëm dhe propozime, fejesa, martesa, gjëra të tilla nuk do mungojnë. Shijojnë këtë javë akrepët dhe kalojmë tek shigjetarët. Me dy je shigjetarë, megjithëse planetët në Luan janë shumë të bukur për t'i dhënë shigjetarëve një ecur jashtëmase të madhe, vetëm ekziston kjo data 21 që Luanët me shkëlqimin e tyre ndoshta do ngatrojnë ose do futin në një rrugë të gabuar edhe disa shigjetarë, ose energjia e Luanit mund të tentojë të prishë edhe rrjedhën e shigjetarit, prandaj dhe shigjetarët si pasojë e një bashkëpunimi me dikë të fuqishëm mund të bien pak nga niveli ose mos ndjehen më të sigurt. Sidomos datës 21-22, por datët e tjera janë të mira dhe sidomos dhe për anë ekonomike, kjo javë është shumë e mirë. Bukur, kalojmë tek shenja që pason shigjetarët, janë mbrit qapët. Një, se Luani nuk shkojnë mirë, as me gafore nuk shkojnë shumë mirë në këtë periudhë, gafore ne kam përballë, edhe do shikojnë që kompromisi me gaforet nuk do jetë shumë i mirë. Me Luanin nuk po e ndjejnë mirë, duhet të mbushen shumë shpirtërisht, ose ta ndjejnë një gjë shumë, ose të merren shumë anën ekonomike që të ndjejnë të lumtur ose të finalizuar, plus kjo data 21 nuk i jep në një pozitivitet, ndoshta një problem i madh, hapet pa pritur, ose si ajo vrimë ozonit, dhe mi atje ku ishte hapet dhe këta ndeshen me një vrimë ozonit për para, kështu që disa do regulohen gjërat, po fillimisht do hutohen paksa, dhe kjo ka të bëjë me ekonomin, edhe me jetën personale. Ujorët, 4 yje. Bashkëpunime, lidhje, kontrata, lajme pozitive, punë me favore ekonomike, por të gjithë ujorët e kanë këtë, vetëm ujorët e lindur në 10:00, duhet kenë kujdes nëse bashkëpunojnë me njëri të fuqishëm dhe pasojat që mund të kenë, ose dhe ngritjen detyrë që jepet në këtë periudhë dhe datës 21 mund mos ketë afate shumë të gjata, dhe të shkojnë ata si të parët në një luftë që ishte e tyre, pra të shkojnë si mish për top, themi, në një moment që duhet ta mendojnë mirë ngritje në pozitë. Kjo është të tja. Peshqit, shenja e fundit, me tre yje peshqit këtë javë. Janë në një moment pozitiv, sepse është dielli akoma gjatë gjithë javës në gafore, dhe shumë peshqit ndjenë mirë, janë ujrat e tyre, ndjenë të ndjeshë, melankolik, romantik, djenë pozitivisht mirë. Me futin e planetve në Luan, është dhe afër dita në Luan, nuk është se është keqë për peshit, lodrojnë dhe bëjnë gjërat bukra peshit,
por nuk është se i prek direkt ky pushteti i Luanit dhe rënja e pushtetit të Luanit në këtë periudhë ose kriza e Luanit, mund të themi, kështu që besoj se duke notuar ujrat e tyre do shmangin disa problematika ekonomike dhe personale. E qartë. Mirë. Gjithsesi mua më duk javë mirë në përgjithësi, se kishim tre shenja që kishim pesyje dhe unë besoj që ajo ndikon edhe se ti mund mos kesh vetë pesyje, po nëse shenja mikeshe jotja ka pesyje, në farë mënyrë ndikon, të transmeton nga energjia e mirë, kjo paka shumë është një javë mirë le të themi për të gjithë me gjithulet e ngritjet e veta. Java kalon shpejt, ne do të jemi sërish të hënën tjetër me Merisheun. Do të shohim se si do të shkojë nyjet për javën e ardhshme, ndërkohë që për gjithë ata që duan të kontaktojnë drejt për së drejti me Merisheun e gjejnë në Facebook Merisheu, kurse në Instagram merisheu.as. Për ata që duan një parashikim të personalizuar. Falenderoj shumë. Edhe unë falenderoj. Ju uroj një javë të shkëlqyer. Ver të bukur. Ne ndajemi këtu të dashur miq, edhe për sot do takohemi sërish nesër. Kalofshi mirë. Faleminderit që na ndoqët.